Niti këtu që ka me bo, besoj që mos me federatën që me bo edhe ma shumë, edhe okay. Në atë ardhmen, faktikisht, nështë ta shumica e shoqatave do të inkuadrohemi edhe në federatë. Për te vlerësimit... Aty deshta më ndërlidh me Benin, është shumë e rëndësishme që gjithë këta tri që dalin e nuk janë të antarësumë shoqata përkatë se qytetit përkatë, mirë po dalin, po mendoj dalin e jetësin me Benin, me organizatën Hajki Njeri, apo është shoqatje që vëjtarës, po di si... Ashtë është, oje që. Mirë po, duhet të strukturohen në për shoqata edhe të pajisin me karteret përkatë se federatës. Ashtë është. Kartelja ka privilegjet ma, je identifikum si bëshkatari i Kosovës, ki privilegje nëse del edhe në jashtë Kosovës, në shoqatat tjera, një risi shumë e mirë për komunitetin i bëshkatërisë është sigurimin bëshkë. Do thotë, pagun antarësin që është shumë modeste, zbashko me antarësit vjen një liber, kopje libit aftësit e bëshkatërisë të alpinizmit, që është libri maj avancum për momentin në në alpinizm, e është përkthy edhe në gjuhën Shqipe prej federatës, dhe thotë ke sigurim nga rreziqet që të ndodhin bjeshkë. Kuptohet që mbulesa nuk është në raport me shtetet e zhvilluar me e njëjtë, mirë po shpenzimet bazë i mbulen. Dim që alpinizmi... Sa antari keni në këtë mënyrë të regjistruar? 1.000 antarë janë. 1.000? Oke. 1.000 antarë janë të regjistruar, po, shoqatat cilat funksionojnë. Mirë po, unë prapë, po thëmë, dhe Benje potencoj, unë ndërlidha që gjithësësi është të nevojshme këta tri të kyqen edhe të zhvillohet, vetëm këtë mënyrë zhvillohet e shkataria. Unë i kësha bu, këto që sa ma shumë vinë shpesh, ata ti regjistrojmë si pjestar të federatës. Për ndryshën që se vjen një heraj edhe ti nuk je shesit mu, a i nuk ka nevoj mu registru. A i ka përvu. Faktikisht e kësha ndonë dy grupe. Ata që vinë vetëm për qef njerë edhe ata që dojnë me umarë me këtë...